në anën tjetër ka spekulime të shumë, ta nuk dua të hy, mirë po ka spekulime që në këtë rast po kërkohet edhe nga Serbia që të mos ketë që të vë sanksione ndaj Rusisë, sepse Rusia është duke kryer genocid në mes të Evropës dhe ka një aleat shumë të fortë siç është Serbia, një faktor shumë i rëndësishëm në Ballkan. Kështu që për te asaj se çfarë na shohim në bazat në politika ditore në Kosovë dhe në Serbi, ka spekulime se është duke kryer edhe një dialog mes të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Serbisë që të ketë një shkëputje nga Rusia në një kohë, në një krizë të madhe globale, pra që jemi, sepse kjo luftë ka shkaktu një krizë shumë të madhe ekonomike. Kështu që Trysnia ka një arsye që çfarë ka ndodhur, në të dyja palët ne e pamë se çfarë ndodhi me marrëveshjen e targave. Marrëveshja e targave ka qenë nënshkruar shumë më